Ori është qyteti i përjetshëm në pjesën jugperëndimore të Maqedonisë, i cili me pulsimin e tij të lashtë lidh për gjithmonë kohën e vjetër me terren. Qyteti i Ohrit është historia kulturore e Maqedonisë me pak fjalë, qendra më e rëndësishme arsimore dhe burimi i shkrimleximit të popujve slav. Quhet edhe djepi kulturës, sepse aty ndodhet universiteti më i vjetër në Evropë, falë primtarisë së Shën Klimentit dhe Naumit. Për shkak të numrit të madh të kishave dhe manastireve, qyteti njihet si Jerusalemi ballkanik dhe evropian. Në numër 365, kisha dhe manastire, disa prej tyre me pajme të bukur, kisha e Shën Jovan Kanoe, në hapsirën e liçenit dhe reflektimi i perlave do të mbeten përgjithmonë në kujtimet e të gjithë atyre dashamirësve të qetësisë shpirtërore dhe bukurive të natyrës së paprekur. Ohri ofron mundësi të shumta për kënaqësi, edhe për shijet më të sofistikuara. Numri i madh i ngjarjeve gjatë gjithë vitit nuk mund të kaloj pa u vënë re. Vera tradicionale e Ohrit është një nga më të vizituarat, ku emrat e njohur botror përjetuan një pjesë të promovimit të tyre. Ohri është një befasi e mirëfillt për vizitorët që presin një qytet të qetë historik. Shihni fytyrat të ndryshme të Ohrit gjatë natës, nga mistike dhe të qeta, deri në vibruese dhe moderne. Mundësi e shkëlqyer për të parë anë më të famshme të Ohrit, të ndriçuar në mënyrën diskrete në mvellën e natës, mes rrugëve të vogla të fshehura, kishave dhe vendeve më të bukura me pamje nga liçeni. Pubet, baret dhe klubet janë pjesë e traditës dhe ofrojnë gjithmonë argëtim të këndshëm dhe atmosferë pozitive, por edhe net emocionuese dhe të paharruara. Struga është qytet në pjesën jugperëndimore të Maqedonisë së Veriut. Shtrihet në fushën e Strugës në të dy brigjet e lumit Drini i Zi dhe në bregun verior të liçenit të Ohrit. Emri antik i qytetit është Enhalon, që në greqishtën e vjetër do të thotë ngjala, dhe në atë kohë qyteti ishte një vendbanim i vogël. Më vonë, vendbanimi mori emrin Strug. Në këtë vend të bukur piktoresk, në brigjet e liçenit të Ohrit, patjetër vizitoni restorante dhe bujtina të vendase, ku do të shërbeheni me mikpritje të veçantë. Ideale për një shëtitje të qetë dhe për të shijuar pamjen e bukur buzujet, kaloat e Drinë të Zi kanë stola dhe hije, dhe lidhen me tre ura. Kaloat në anën lindore të lumit nga liçeni quhet Sergei Jeseni dhe ndodhet në hyrje të plazhit të qytetit. Në këtë kaloat, përveç Jesenit, gjendet edhe bustet e Adam Mickiewicz dhe Oco Shopov. Uji nga liçeni Ohrit rrjedh përmes lumit Drini i Zi, i cili, duke kaluar nga mesi i qytetit, përmes fushës së Strugës dhe Grykës, vazhdon përmes Shqipërisë dhe derdhet në detin Adriatik. Dalja e ujit pranë hotelit Drim është një atraksion i veçantë për çdo vizitor të Strugës. Një eksperiencë paharrueshme gastronomike është ngjala në mënyrën strugane, një parajsë për dashamirësit e peshkut të freskët dhe të sheshëm.